Loredana Obrati, për sa kohë ishte pjesë e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, fitoi shumë fansa me sjelljen e saj dhe karakterin luftarak. Nga ana tjetër, ajo krijoi një lidhje dashurie me këngëtarin Joz Marku. Pas daljes nga shtëpia, Loredana ka deklaruar se ndjenjat për të vazhdojnë dhe se nuk mund t'i fiki dot me buton. Por le të rikthehemi tek Loredana. Së fundmi ajo ka surprizuar ndjekësit e saj duke publikuar një video ndryshe nga ato që jemi mësuar të shohim prej saj. Ajo shfaqet e veshur me dimja dhe e rregulluar si nuse, e stiluar në çdo detaj ajo shprehet. Më thoni tashi, a keni parë nuse më të bukur? A kishit menduar ndonjëherë që më shkojnë kaq shumë veshjet tradicionale të Kosovës? Ky stil i Loredanës u pëlqye shumë nga ndjekësit, teksa ishin të shumtë komentet pozitive për të. Nga ana tjetër na mbetet vetëm të presim se si do të shkojë marrëdhënia mes Loredanës dhe Joz Markut. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.